Ана на вечни пик, салът Юат Мгес на Wake Up. Do t'japim vëmendje tani për një fushat sensibilizimi që kërkon edhe të ndërgjegjësoj shoqërinë për dhunën që ndodh tek vajzat edhe gratë, sidomos ato që janë në pritje të fëmijëve, janë 7 zan. Në pritje të ëmbla. Thon shumë troç, duket kafshërore, dunosh dikë që është në çdo rast, po sidomos që është në pritje të fëmijës dhe mbi gjitha kur ndodh nga ata burra që ato gra mbajnë fëmijën e tyre. Të mërshme është, edhe ta mendosh pastaj këtë dëgjosh. Megjithatë, ne kemi zonjën Gerta Hagen, e cila është drejtore ekzekutive e Fondacionit Spitalor i Nënës dhe Fëmijës. Natyrisht kolegët e marketingut që na sugjeruan prezencën tuaj na thanë që do të mbahet një vals i dashurisë këtu tek Sheshi Skënderbej për të ndërgjegjësuar njerëzit që duhen këtë rast apo jo. Për të ndërgjegjësuar partnerët edhe për të ndërgjegjësuar të gjithë shoqërinë mbi le të themi sa delikate dhe të brishta janë nënat edhe femrat sidomos në momentin e shtatzanis. Megjithatë, ne kemi dëgjuar shpesh për nisma të tilla që janë ndërmarrë edhe më parë. Nuk e di cila do të jetë risia ndryshimi, çfarë prisni që të arrini me këtë valc të dashurisë. Së pari shumë faleminderit për kohën dhe hapësirën në studio. E vlerësoj shumë. Koha filloi. Faleminderit. Në fakt valsi i dashurisë, risi. Ne nuk jemi të vetmit që kemi fushata për ndërgjegjësimin e dhunës ndaj gruas. Jemi të vetmit ndoshta që po e bëjmë me fokus ndaj dhunës gjatë kohës së shtatzanisë për vetë profilin që fondacioni ka, duke punuar me nënat edhe gratë shtatzan. Dhe ndoshta jemi të vetmit që e bëjmë këtë në forum, jo në mbledhje me pankarta, po në formën e valset, sepse ne besojmë që ndryshimi është i mundur dhe të gjithë ne, burra edhe gra, jemi pjesë të këtij ndryshimi në fakt. Dhe valsi është një moment simbolik, të themi, që ku çifti vjen bashkë, duhen dy që të vallëzojnë dhe duhen dy që të ndërtosh jetën dhe duhen dy që të ndërtosh një jetë pozitive dhe sa më të këndshme. Okay. Po, aktiviteti do të zhvillohet nesër. Aktiviteti është tek Sheshi Skënderbej. Tek Sheshi Skënderbej në orën 1. Kështu që dhe ju besoj që keni përdorur forma nga më ndryshmet për të mbërritur në vëmendjen e individëve. Nuk e di, jam kurioze për ditur edhe cilat mund të kenë qenë disa nga kanalet më të rëndësishme që përveç medjave sociale që normalisht dihen janë avenuja më e përshtatshme që shkojnë tek të rinjt. Që shkojnë tek të rinjt dhe normalisht janë pjesë e targetit që ne duam të arrijmë. Janë takime të shumta që ne kemi bërë me partnerë të ndryshëm, të cilët nuk po i përmend në këtë moment për shkak të numrit të tyre. Partnerët dhe shkollat, të themi shkollat e mesme, organizata të tjera që e kanë marrë nëpërmjet kontakteve tona. Ju keni besoj statistika konkrete gjatë gjithë kohës që keni operuar edhe në mbështetjet e spitaleve, të materniteteve në Shqipëri edhe në Tiranë, nuk e di nëse jam korrekte. Sa raste mund të ketë patur të abuzimit të partnerve me gratë gjatë shtatzanisë tyre? Në fakt, fokusi ynë si fondacion ka qenë në dhënien e ndihmës. Preferojmë që të përdorim statistikat të cilat kanë dalë nga UN-i ose UNFPA-ja për të qenë më të saktë. Dhe prevalenca e dhunës në gra, në botë, dihet që është 1 në 3 gra dhunohet. Shtohet ka një shtim të dhunimit, psikologjik, social, mendor, emocional edhe fizik gjatë kohës së shtatzanisë dhe dinamikat janë studiuar dhe janë shumë të ndryshme, nuk dihet fix sepse, por që ka një shtesë të dhunës gjatë kësaj kohe dhe kryesisht ndodh nga partneri intim i gruas shtatzanë. Nga bashkëshorti. Nga bashkëshorti. Unë të thashë, domethënë është mërë ku ti e dëgjon, e më ta mendosh. E di çfarë ndonjëherë mendoj që sa e rëndësishme është me qenë burr, se unë e kuptoj që sa burr se bën forca. Po pra, po sa e vështirë është për zonjat që edhe e përballojnë gjithë të psikologjikisht. Po sa e vështirë është me qenë burr kur praktikisht do duhet të jesh burr nga natyra dhe jo legend nga natyra. Për teksa e batutës dhe unë mbyll batutës e vërtet dhe këtë na është burrë kësaj. Unë duhet ta mbyll vetëm me çështjen e valsit. Ju i keni ftuar njerëzit në vals, unë nuk e di tani. Celebrate her është edhe hashtagu që ju keni. Celebrate her ose lumturia e saj në shqip. Prandaj është një vals. Prandaj është një vals, megjithatë nesër do ketë edhe shumë surpriza, kështu që edhe nëse nuk keni partner, ju ftojmë që të jeni pjesë e aktivitetit nesër. A kërcej treshë? Kërcej treshë, kërcej edhe nesër. Jemi të rrezikuar, kështu që ndonjëherë është e rëndësishme që aktiviteti zhvillohet nesër dhe është e rëndësishme të shihet nesër kur të vi ora 1,
përfshirjen e meshkujve në një fushatë të tillë sensibilizuese, sepse sigurisht që vajza jam i bindur që do ketë, po edhe prania e burrave, djemve, meshkujve, do ketë një lloj rëndësie të vetëm. Po ku thash akërcej treshe, thash akërcej treshe me ismë me... jemi tre. Ne jemi tre, mund të jemi dhe nesër tre dhe do ishte mirë që atje do më thënë nesër pjesëmarrjet e ndaj morin gjysmën e valsit, gjysmën e rastën e valsit. Edhe nga femrat edhe nga meshkujt, se prandaj sensibilizojmë të dyja palët, dhe femrat për të kuptuar në fakt rëndësinë e mos pranimit të këtij abuzimi. Absolutisht, jam shumë dakord. Megjithatë, siç e thash, nesër do ketë edhe surpriza. Valsi është një nga elementet e ditës së nesërme. A do të gati si flash mob? Pra do pikërisht kështu. Edhe flash mobi ka brenda edhe surprizën, kështu që do të doja shumë që të kishim ashtu si Isli e tha. Ne jemi pjesë e zgjidhjes dhe jo pjesë e problemit, dhe do të doja që burrat shqiptar të ishin aty atje. Çfarë do të kemi nesër shesh? Nesër në orën 1. Në orën 13. Me këpucët e vallëzimit. Okej. Okay. Domethënë të sheshta. Esta patjetër. Me të sheshta. Shpresojmë që të koha tjetër mirë. Inshallah zbieshi nesër. Nuk e di a keni pa kohën, a keni kohën favor apo jo? Mendoj se do ta kemi në favor. Megjithatë, edhe nëse nuk e kemi në favor, te pallati i operës dhe baletit është pak e mbyllur, ka një stres. Okej. Okay. Megjithatë, nëse ne mendojmë që grahët dhunohen 9 muaj gjatë shtatë zanis, mund të lagemi edhe për 10 minuta apo jo. Unë si prej Sinatra Dancing in the Rain. Singing in the Rain. Unë falenderoj që erdhe Gerta. Shumë faleminderit. Faleminderit. Deshëm patjetër të jepni pak vëmendje kësaj nisme, më të vërtet interesante për gratë që dhunon dhe si janë pak në gjithë Shqipërinë, kështu që faleminderit. Të falenderoj dhe unë për ftesën. Në Dolby Theater në Los Angeles është mbajtur ceremonia e përvitshme e çmimeve Oscar. Natyrisht që fituesi i madh është filmi The Shape of Water. Ka pas nga ata që janë zgjënjur se prisin më tepër një film autor siç ishte Three Billboards Outside Ebbi, Missouri, megjithatë po aq dhe Dunker dhe Blade Runner janë filma që janë vlerësuar. Do t'i kalojmë të gjitha vetëm pas pak. Për ju që jeni gjumash, ju tregojmë se kush ka fituar çmimet dhe kush ka marr Oscarin. Qëndroni me ne, Wake Up vazhdon. Dhe kush ka shkuar me bish ndryshim? Tani vjen Dafina me Four Seasons. Grup miq, vazhdimisht japim këto komentet e filmave. Edhe diçka më bëri për çet, se i çova mesazhin e parë mëngjes. Zhgënjim i madh. Tan jo mërti zhgënjim për ti, sepse praktikisht kishte të tjerë që kanë. Studion ton ka shumë të zhgënjur në këtë mëngjes. Janë ndarë çmimet Oscar edhe filmi The Shape of Water ka marr 4 çmime Oscar. Po mbi gjitha atë që është film çmimi më kryesor si filmi më i mirë, filmi më i mirë i vitit 2018 dhe po ashtu për regjisorin më të mirë siç është Guillermo del Toro. E shohim pak pamjet na vin nga ABC American. Ekskluzivisht nga ABC American, por un kam përshtypjen që ju keni parë kush ka është tipi i apasionuar dhe është tip lugati, e ka kthyer si puna ime gjithnatën për të parë ekskluzivisht në Top Channel. E po bash shumë mirë, edhe pse pa një minutë gjumë. Un Po një herë në vit e bëj këtë gjë. Bravo, bravo. Edhe një herë kush e ka parë live gjatë gjithë natës në ekranin e Top Channel ekskluzivisht, kam përshtypjen që e ka shijuar të plot. Me tani do të ndalemi këtu. E kur të rikthehemi, do të rikthehemi me Neritan Liçaj, sepse Macbethi sipas Neritan Liçaj dhe stilit vet, se dia ka sjell Kafkën, nuk Macbethish me Kafkë po. Të rrosh, atë mos rrosh. Kjo nuk është kur çështje. Si të rrosh. Është çështje te Shakespeare in Love, okay, po Shakespeare për Shakespeare. Hamleti po. Hamlet. Po bënim shaka. Ma gatroni Macbethin. Okej, ka publicitet, rikthehemi pas pak. Ju dëgjuat Martin Garrix Davin Gjeron me Jamie Scott. Kjo është vokali Jamie Scott. Hold on. Sa po dëgjuat një këngë e cila i shkon tash i dhe i ngjitet Lady Macbeth, zotris Macbeth, por ne na vjen Rossi. Është quajtur kur është shkruajtur thon, studiosit thon që kur është shkruajtur Lady Macbeth fillimisht fare nga Shakespeare, pastaj nga përpunimi që është bërë nga Shakespeare skandoli. Zoti do të bëjë sens, më thën drejtë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Neri, ekziston një besueti mbi pjesën e famshme të Shakespeare-it, vetëm përmendja e emrit shfaqjes sjell ters. Nuk i përmendet anglosaksonët, nuk i përmend në Europë, nuk i përmendet kurrë. Pse? Nuk thuhet Macbethi, sepse është ajo qyteti. Thuhet Skocezi. Skocezi. Po.
Kudo shkon ters skocezi në teatr? Nuk e di pse e kanë këtë, do ketë ndodhur diçka. Siç kanë francezët për shkakun që nuk asnjë aktor nuk vesh kostum me ngjyrë ose element kostumit viol në skenë. Që tani e para përfituar batutën tënde. Tipit, ama le ta themi Macbeth se zbie profeja. S'na gjen gjë ne. Ne nuk kemi lidhje me këtë pjesë në pjesë të tjera, që s'ka problem. S'na gjen gjë, jemi më tërë se çuka esur në teatr. Çto bëhet? Nuk ka për të shkuar më. Kemi pas ca luftra të vogla. Megjithatë, për të luftës edhe ti qendrestar i madh. Po, ti e ma edhe një pjesë e komunitetit. Nuk është puna e qendrestarisë për hir të qendrestarisë. Jo, për hir parimeve. Për hir parimeve. Sigurisht. Për hir parimeve. Sepse ato amendime ishin vjen keq ta them, po ishin turshme. A ta lëm për në fund këtë? Patjetër. Siç bëjmë gjithmonë pyetjen e fundit. Patjetër. Burioni i fundit. Patjetër. Indrit Çobani është Macbethi, Luli Bitri është Lady Macbeth, Pazonia Macbeth, Arben Derhemi është Duncan, Neritan Liçaj është Ross, Genti Deçka është Banco, Sula Bako është Malcolm. Jaho Guma është Donald Ban. Vazhdojmë me Magdafler Vasili, etj. Magistricat janë Ada Salia si Klodi Keco edhe Ariola Basho. Kemi harruar njëri tjetër? Ke harruar dhe ca tjerë, po s'ka problem. Me ty shojmë kur të vim të shojmë edhe Gino Musolari. Me ty do ta kemor kur shkosh ti në teatr le ta kapin me ty. Ha. Jo i thash gjithë. Është hera parë që vendoset. Mendon që ndonjëherë klasikët do duhet kishin kaluar në një trup teatri nacional do duhet kishin kaluar gjithë klasikët, por është hera parë që vendoset teatri. Në teatrin kombëtar po, në Shqipëri është vendosur. Mos po them Shqipëri. Në teatrin kombëtar. Era e parë. Dhe skena e teatrit kombëtar është skenë përfaqësuese, sigurisht. Sigurisht, është maja e teatrit shqiptar, kombëtarja. Është shumë mirë që vjen, për mendimin tim, shikoj, të gjithë teatrot kombëtare në botë përballen me repertore, të themi të autorëve të mëdhenj. Dhe këtë ka filluar ta bëjë teatri kombëtar prej vitesh. Dhe është gjë shumë e mirë, kështu që pse jo? Një Macbeth në teatrin kombëtar, një Romeo Juliet. Romeo Juliet është vënë, po them, autorët e mëdhenj duhet jenë patjetër. Është domosdoshmëri për mendimin tim. Okej. Megjithatë, personazhi i Ross është një fisnik skocez që në një farë mënyrë është lajmësi në dramë. Ti hyn dhe del nga skena në momentet më kulmore dramës, nëse na tregon pak më tepër për gjithë të dinamikën personale në raport, pastaj edhe me ansamblin e tjerë, të ansamblin e kolegëve të tjerë, cilët ju bëni bashkë pastaj në ndërve pronë. I bie të flas shumë gjatë, no? Ai po mlidhe, po mlidhe. Ai sa më thon tregohet historia e Macbethit, e skocezit. Por është zgjedhja rizoriale e Kledit që ta tregojnë në formë një prradhe. Pra, le të themi nuk merr përsipër të vërë një tragjedi shekspiriane në mënyrën klasike që e shohim në Shqipëri, e kemi parë edhe nëpër botë, por përpiqet, domethënë, këndvështrimi i tij është të tregojë një prradhë të një skocezi. Dhe thën këtë ka ndërthurje në tekst, për shembull ka një skenë që futet brenda një skene të madhe pikërisht për të bërë këtë, për të krijuar këtë raportin e një prralle më tepër se një të një tragjedi. Narracioni ka gjatë shfaqjes? Narracioni është nëpërmjet veprimit. Okay, pra nuk ka narrator, le të themi, por ka narracion nëpërmjet veprimit skenik, nëpërmjet asaj që ndodh në skenë. Unë nuk besoj që Shakespeare po të ishte gjallë, kishte ngelhatri për mënyrën se si ja marrin, përpunojnë apo përshtasin. Ai ti i lumtur një herë. Ore, nata 12. Me fustanell. Nata 12 me fustanell bëri nami në një sen. Po diskutojmë ngjarje zhvillohen në liri, pse të mos ishte me fustanell. Shikoj, Shakespeare është nga ata aktorët jashtëzakonshëm që mund ta, domethënë këta aktorët e përjetshëm dhe të përbotshëm. Këtë të mirë kanë. Antikiteti, dërë të Shakespeare, Molieri, janë dimensione, është më dhaja si autor, sa që mund t'i trajtosh si dushti. Dhe prapë ngeret fuqia e njëjtë. Dhe mbetet po e njëjta fuqia, sepse përgjithsisht, jo përgjithsisht, ata gjithmonë janë marrë me njeriun. Janë marrë me problemet e njeriut që do i rezistojnë shekujve. Antikiteti mund t'a trajtosh edhe me internet sot, dhe prapë nuk i heq asgjë. E vërtet. Te klasikët, në galerinë tënde të roleve, mungonte edhe mungonte edhe Macbeth. Po ja kam, po, si profesionist po, se në shkollë kam bërë. Në shkollë kam bërë. Tamam, në skenë, tamam. Po. Unë flas tani për të galeria roleve, po flas të provimet e të provimet e sezonit. Duhet edhe Macbethi. Duhet edhe Macbethi. Dhe kështu, a ju bashkova ti, ishte zgjedhja jote personale, ti bashkohesh e pjesës apo edhe ti si kolegët pastaj kaloni këtë? Jo, më përzgjodhi Kledi. Sigurisht dëshira ishte shumë e madhe, pa diskutim. Është, besoj të ketë aktor në botë të mos pëlqejë të luajë
te Macbethi ose te Shakespeare. Dhe ishte, domethën, presidhja e kletit e sigurisht i pranova më shumë. Ne nuk do donim ta shfrytëzonim për një qok të thjesht, po pyetja jemi lidhet me faktin që kur bëhet fjalë për të vënë në skenë një vepër kaq të madhe sa Macbethi dhe ke përpara një regjisor që shumë i talentuar por i rinë mosh. A ekziston një lloj frike për të marrë përsipër një rol brenda kësaj shfaqjeje me një regjisor shumë të ri? Frikrat janë edhe me një regjisor me shumë përvojë, ëh. Okej. Më thënë frikrat, në kuptimin që gjithmonë ka dilema. Teatri është një përvojë që fillon me fillimin e provave dhe mbaron me konkludimin e ka pasur dhe është mëse normale që sidomos kur këtë bësh me autorë të tillë që duan këllqe. Po themi, gjithmonë është ajo prit çfarë po bëjmë, apo e trajtojmë mirë, apo jo, që janë pyetje që janë mëse logjike për ata që krijojnë, për ata që e vendosin, duke filluar që nga regjizori, kostumograf, skenograf, aktor, etj. Është mëse normale. Dhe loja me thënë të drejtën... Dojë të thëve këtë, që nuk ka të bëj shumë mosha dhe përvoja, sepse gjithmonë frika në thojza që ndronë për shdo projekt. Okay. Është shumë e bukur dhe loja që është trajtuar me imazhin e aktorëve. Është kuruar, për mendimin tim, nga pikpamja vizuale, pra atë s'kam pikë dyshimi, që do jetë një gjetje mbetën. Shumë e mirë, sepse e shof. Më kam baru figurativ, edhe unë dhe Kledje. Ndërkohë, edhe pse s'është regjizori këtu me ne, cilët do doja të drejtoja këtë pyetje, në fakt mua si një qytetare që ndjek me ai sa ka mundësi teatrin. Qytetare thjesht. Në fakt më bën shumë habi dhe kuriozitet për të parë Indri Çobani në rolin e Macbethit. E kam parë në role krejtësisht të ndryshme, nuk e di nëse ja, ka qenë një guxim më vete edhe kjo pjesë e regjisorit. Për mendimin tim po. Për mendimin tim edhe regjisori ka bërë një sfidë shumë, ka bërë një bast, po themi në kuptimin e mirë të fjalës me veten. Metaforik. Nuk kuptoj metaforikisht. Ka vënë një bas të fortë. T'shojmë ato funksionojnë. I gjithë kasti është shumë i mirë në fakt edhe. Mhm. Duket si një shfaqje që premton me të vërtetë dritërime. Unë them se po, tash i mbetet spektatorit ta thotë. I bit flasim për dorë me lutje. Teatri është pak ftohtë, kështu që dritërimat do ketë. Është pak e sigurt. Domethënë se është freskët në teatr tani. Jo. Mos e kemi qenë bashkë në fundit. Po unë e hoqa pallton ti. Jo, më jera fjalë tek teatri. Më jera fjalë tek teatri. Unë u uroj shumë suksese me Macbethin edhe një herë për ta saktësuar kush do të vi ta shohë është këtë fundjavë. Po, prandaj shumë mirë. Prandaj shumë. 9:10 11 mars ora 19. Teatri Kombëtar. Teatri Kombëtar. Bëhet fjalë për klasikët dhe mbi të gjitha pastaj për të parë aktorë të mirë, një dorë jashtëzakonisht mirë aktorësh. Cilët bëhen bashkë tek Macbethi, shkonu e shihni. Tani, sidoj që tjetë prap ka një tërheqje, një hap mbrapa, e bëri Ministria Kulturës një hap mbrapa për amendamentet për ligjin për artin, por prekeshin aktorët dhe teatri, po nga ana tjetër, pastaj edhe Emma Andrea është në loj në kandidim për... Po, është kandidatura zyrtare që di unë, është Emma, është Lart Vasili dhe Genc Fuga. A ka një... Ta e kanë bërë publike. A ka një, dhe ti mund të na shpjegosh pak më shumë, a ka një tani grupim, si më thënë, një lobim edhe të artistëve, sidomos atyre që kishin një zë pak më opozitar rreth asaj çfarë pritej si fati teatrit në raport me pretendimet që kanë kolegët për drejtuar teatrin? Neve nuk na lejojnë lobimet, edhe ky është një nga problemet e mëdhaja të ministrit Kumbaro. Okay. O një nga defektet për mendimin tim. Pra fjala vjen juve, jo, e vendos ministria. Zgjedhje. Nuk kemi shans as vote që në çdo teatr në botë. Më po si duket Rilindja pas ka ardhur me këtë që timonin e kam unë. Unë të kujton që parullat e Enver Hoxhës, timonierve. Ka ardhur që e di unë dhe pik. Dhe kjo është jo vetëm mungesë demokracie, por është edhe interesi pra. Domethënë nuk votojnë fare artistët? Nuk e di, duhet pyetur ministra Kumbaro për grupim interesi, mund të ketë ndonjë grupim familjar interesi. Mirë, këtë nuk e di pastaj. Mund thash. Se ty të lidh mbiemri, po. Duhet të them, nuk kuptoj, as nuk pyeteni për atë që do keni mbi kokë nesër pas nesër? Fare. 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 Zhvoton? A? Ministria. Por zgjedhjen tënde, kush do të ishte më i përshtatshëm? Në përkëndim. Për mua kushdo që do kishte një platformë të denjë dhe që do ta zbatonte atë. Që do të. Sepse problemi është ti dalesh për zot. Platforma para 4 vjetësh, tham, wow, edhe e pam si degraduan rrugës. Nuk e dim ne, i lexon është sekret. Është sekret. Ministria e Kulturës është entitet gati cia. Okay. Flitet. Po me, nuk ke një kuriozitet se ata janë, si më thon, kolegët e tu, të tre. Tipi të pyesësh emën si kolege, të pyesësh punën si kolege. Me ta, unë kam bërë. Çfarë mendje kanë për ta?
Po shikoj janë të tre që duan teatrin. Sepse kanë, domethënë, okay, Genci dhe Ema e kanë larë me djersa atë skenë, jo vetëm atë skenë, edhe skenë. Laerti gjithashtu në Greqi, po këto vite edhe këtu në Shqipëri, sigurisht që duan teatrin. Okay. Unë nuk diskutohet që platformat e tyre janë të gjitha në shërbim të teatrit. Mm-hmm. Por problemi është i vullnetit, unë kam thënë gjithmonë, unë kam këtu e 15 vjetë që e bëj këtë betejë me vullnetin politik që qëndronë në Shqipëri. Po ti personali, pëse su futën eri? Po sepse unë nuk mund t'jem edhe administratori mirë. Okay. E di këtë, do me mund bunë. Jo, sa mirë që... Jam një aktor shumë i mirë, po në administrim, thua, më gjini. Jo, më shumë është artë më vete të administrosh. Absolutisht. Nuk e përgjika një kopsht e një qerë dhe diri tek një institucion shumë të rëndësishëm si që është teatri kombëtar. E meritan shumë mirë që ti, deri në këtë pikë një veten, më mirë të bësh shkëlqyshëm punën tënde si aktor profesionist. Si jam gjitolog, do më dhe në shkurt mua bete. Ishte shumë kënaqësi që të patëm program. Shumë suksese me shumë suksese me shfaqjen. Do të lëm çe tani çkosh në prova më vrapse. Ishte më zonë zotrin këtë mëngjes në Eritan Liça, një nga aktorët më të mirë që kemi pjesë e Macbethit që këtë fundjavë vjen në skenë. Kemi ardhur në fund me orën. Ne kishim premierën e javës sot se hën. Nesër një tjetër takim. Premier. Një tjetër se çdo ditë ne kemi premierë. Një tjetër takim mëngjes për të zgjuar me njëri tjetrin në orën 7. Kjo është e fundit e Samantha dhe Dyton, quhet bashkë, bashkë, bashkë. Bashkë, jemi nesër. Bashkë, jemi nesër. Ciao.